Përshëndetje, në konferencën për shtyp të datës 10 qershor, kreu i KQZ, Zoti Ilirian Celibashi, u prononcua pa asnjë lloj droje se procesi i votimit nga jashtë është zhvilluar në mënyrë model dhe shpërndarja e zarfeve në shtetin grek nuk cënoi procesin për mënyrën si u organizua, si dhe për integritetin e tij. Zbatimi i kontratës së lidhur ndërmjet KQZ dhe DHL kërkon zbatimin e kushteve tërësisht të ndryshme nga sa paraqitet në pamjet vijuese. Fotot që po ndiqnin në ekran kanë bërritur në adresën tonë nga qytetarë që jetojnë në Greqi dhe votuan në këtë vend, të cilët deklarojnë se tërhoqën dhe dorëzuan zarfet me fletët e votimit në magazina ku shiten cigare e jo vetëm. Ky ishte procesi model sipas Zotit Celibashi, ku adresat e qytetarëve janë nëpër tabakino dhe zarfet tërhiqen e dorëzohen në të njëjtat ambiente. Këto sa i takon votimit në Greqi, ndërkohë akoma nuk kemi një përgjigje pse DHL nuk paraqet provat e dorëzimit të zarfit tek çdo votues në diasporë, si për shembull në Itali, në Shtetet e Bashkuara apo Mbretërinë e Bashkuar. Sipas Zotit Celibashi, përgjegjësia e KQZ përfundonte për zgjedhja e operatorit me reputacion sa më të mirë e me sa më pak para, si dhe ndërtimi një kontrate të mirë e cila është ende në zbatim. Zoti Celibashi duhet jetë me dije se përgjegjësia e KQZ fillon me procedurën e prokurimit, zbatimin e saj, lidhjen dhe implementimin e plotë e të suksesshëm të kontratës përfshirë mirë menaxhimin e fondeve publike. E meqense kontrata është ende në fazë zbatimi, të marrim masat e parashikuara në aktet ligjore dhe në kontratën respektive, kundrejt përgjegjësve të dështimit të përmbushjes së detyrimeve kontraktuale. Faleminderit.